Unë edhe Anisa jemi. Përshëndetje gjithëve, mirë se u rikthyt me një video 3. Unë jam Donar Krasniqi dhe sot jina rikthyt me një video 3 Q&A. Më tonë fillojmë. Do me tonë pja fillojna, shumica e pyetje bëjën konë rrëth Anisës. Edhe me full shumë mirë s'moj se ka ndollë dhe jetë mrena në buzë, kështu për funi. Ka me po pak probleme full, po prapë se prapë. Se lash për e filmu së tonë. Do me thonë fillojna, fillojna për pyqës të fundit. Pyqës të parë. Hello Kingi, so kilometra shkën motori? Në grafikume nuk e ko se është me digital e ko. Ka zorkën, së përdi apë thëmë mirë. Pesoj që dikon dhe 160 shkan, 150, 160, gjithë shysh. You're the best send tjetër, faleminderit. E ke pos edhe ti Ilirin shëk. Ilirin nuk e kom njoft, veç mu ka dhim, veç Anisa e ka bot shëk, edhe të shëshni tjerët mi, dhe shumë thyrë më partë ma që në duke. So e dën Anisen. Anisen e kom shumë shoqet mirë edhe du shumë. Që e ki Anisen? Anisen e kom shumë shoqet. A je në lidhje me Anisen? Jo, Anisën e kam shoqe prapë për sërita, do me thonë qëto pytje që janë mos i lezej. Kalëzëm ma snopin, mos umblem e prit dhe nesër. Snopin, këm snap, o nuk, e snopin të eme kam veç shëshnia, do me thonë snopin kam vendos me majtë si privatësi, edhe pse e kom po dhe refrek në bio, në Instagram. Aje dashuru nërë edhe qysh ka ndodhë me ronë dashuri. Me kiva. A ke pos shëk i lirin që ka vdek që ka qita Anisa? Jo prap kalzova, dhe më thonë i lirin nuk e kom pos shëk, as nuk e kom njoft, veç i shprej në ngushlimi familjes ti. Kru kam e dollë video tjetër me Anisën, nuk e di sigurt, njerë për njerë alja s'kena vendusen. Me qëfar konge e bëm video? Cëllën? Shumica e në konë, pyetja e në konë, a je single, a je në lidhje, a je në lidhje. Në lidhje nuk jam, në ashtë edhe jam, anë në ashtë edhe s'jam. Dhe në thonë në ashtë edhe s'jam. Ata kona, më shumë flinë a pyetën? Flinë ka herë, pyetën më s'penal gjithë. A i shurë në klaus në herë, a pyetje. Ju, kur shumë ka ndodhë. Me cilën youtuber që jetën Kosovë kështë bu bashkëpunim. Nuk është që më kishë pengu me bu nëjë bashkëpunim e nëjë youtuber, ama nuk është që kam nëjë njët kështë të zxedhen, që me thonë, me qëtonë kësha bu video. Sovjet i ki, i këm 18, i këm bu me 16 të turë, cili film të pëlqenë, The Notebook këm pëlqenë shumë, është Hine Kshirna, The Notebook, ëtej për filmi mirë. Apo ju nëllu të rrujma nëjëherë. Tybe ju, vranjatë së më të s'nau kanalë. Sovja ti, kalzova mërë 18. Qëfar video ka me kom, po mëndaj qëfar... A... Dhe me thonë... Përde... Qa dhe me vazhdu me fakultetin, se kom vendos halen njerë. A ka me post video me motor? Me motor i kam diko një 20 GB video, amo kompjuteri njerë mu ka prish. Dhe me thonë, gjithë kom bëllë probleme me kompjuter. Mu ka prish dhe sot e marrë në e kompjuter më atë mirë, tani mëj me editu videot edhe mëj me konë më aktiv në YouTube. A i kërrejt shpis, kishe përshkej në shkull, po ki dollë me shësni, ju. A më ka ndot, mja bu përshkej të një dëst, me bu detyra e me dollë. Të më dollë, kësen ka ndot në klasë gjosh to, se më ju. Themre e por që i ki posa të kujtuit. Ju. Që so ku e një Anisën. Anisën e një më të, nështë e kodikon nga 2-3 vjetë, mos ma shumë, s'pedi sigur. Në isem për Mitrovicën. Ha? Ha? Në isem? Në vetë fundit. So vjetë që ki fillu me bo video. Video këm bo, dikun nështë ta 2015-16 këm qitë video në YouTube. Që ato video së një gjenë kërkur se i këm fshi, venë se mi ru, venë se jo duf mi bu privat, i kom shi për darësye private, amo i kom në pishmen.
Prej kujt i inspiru me bu video? Video jam inspiru me bu pe Roman Atwood. Mos e këshyrëve, sa të rëgum këshyrë te për shumë. Është një të bërë te për i mirë, edhe Tanner Fox. Shumë e këmë këshyrë. A është Anisa shoqja jote me e mira? Anisa në kam shumë shoqje të mirë, po kam edhe shoqje tjera të mira. Do më thonë, do zë përnë mjena shkallu. Qa me nënë që ki me bu në të armën? Besoj që në të armën ku me bu fëtë, ku me qelë produksionin tem, me donatin, natyresht, ku me mirë me muzikë edhe me bu YouTube. A i bën follow back fanpage-at ose aty në që të supportojnë? Po ju bëj follow back, ama së që më konë qasa këtër kove të fundit edhe së kom ujtë me i mikëshyrë, kështu që kërkoj falje. Dhe me thonë ka po shumë pytje, ko edhe ale për dës pilet zëj. A ke menu me bunit, a ke me fonsa? E ko menu, ama mas një kohë, si do mës tash që është edhe pandemija në zbën kuqysh, ama mas një kohë besej që po. Cëllë është të një me të preferu, ku ka zu. So i dëmë fonsa dhe tu shumë, me të vërtejt, shumë. Në mënyrën horizontale, vertikale, që për naj. Dhe që pak në ullët. Këja ka mëre, që naj. Pra që kjo kom video, nësë ju ka përqimë, ose rëndë me bo like, subscribe, share, edhe shime video në radhës. Nëse dhe me po nëj video tjetër, kalëzën e komente, edhe shime video në radhës. Peace out.